Për çdo veshje që punoj, për çdo krahin që kemi, kanë elementet më të bukura dhe nuk di ti veçoj ato. Nuk di ti veçoj për faktin se çdo njëra prej tyre përbën një veçanti, çdo njëra prej tyre ka një histori brenda, çdo njëra prej tyre tërheq vëmendje, por ka dhe një gjë, çdo element i veshjes tradicionale zbukuron trupin e një femre, pavarësisht se kujt krahin e i përket ajo.